Policia e Kosovës arrestoi të martën 4 persona punonjës të postës dhe telekomit të Kosovës në ndyshimet për keqpërdorim të detyrës zyrtare. Në një përgjigje me shkrim për zërin e Amerikës, policia tha se operacioni arrestimeve është kryer në rajonin e Prishtinës, por nuk dha më shumë hollësi. Prokuroria Themelore e Prishtinës tha në një komunikat se dy nga të arrestuarit dyshohet se kanë kryer veprat penale, keqpërdorimi pozitës apo autoritetit zyrtar, përvetësim në detyrë dhe falsifikimi dokumentit zyrtar, duke i shkaktuar dëme prej rreth 330.000 eurosh Telekomit të Kosovës. Derisa dy të tjerët në bashkryerje dyshohet se kanë hartuar dhe vullosur dokumentacion të falsifikuar me përmbajtje të rreme në emër të personave të tjerë. Sipas njoftimit të katërve u është shqiptuar masa e ndalimit prej 48 orësh. Hulumtimet e ndryshme vazhdojnë të nxjerrin Kosovën si një nga vendet më të prekura nga shkalla e korrupsionit. Drejtori i Agjencisë kundër korrupsionit në Kosovë, Shaib Havolli, tha të martën se përgjatë vitit 2020 janë trajtuar 313 raste të korrupsionit. Rastet në procedurë për momentin janë 69 raste, ndërsa Agjencia kundër korrupsion ka ushtruar një numër të madh kallëzimeve penale dhe informata të cilat i ka deleguar në prokurinë përkatëse. Rastet e mbylla janë 112, ndërsa janë evidentuar 16 shkelje administrative. Ai tha se në vitin 2020, kjo agjensi bëri 124 kallëzime penale që lidhen kryesisht me veprat si mos deklarim apo deklarim i rrejshëm i pasurisë, keqpërdorim i pozitës apo autoritetit zyrtar, mashtrim dhe konflikt interesi. Sa i përket aspektit trajtimit nga ona gjykata dhe prokurisë, për vitin 2020 kemi ndikon 22 akt gjykime dënuese, dhe një akt gjykim lirues në lidhje me punën dhe aktivitetin e prokurimeve dhe gjykata kompetente që lidhen me rastet e Agjencisë kundër korrupsion. Raporti i organizatës Transparency International i vitit 2020 mbi shkallën e korrupsionit në botë e radhit Kosovën në vendin 90 apo 3 vende më poshtë në vitin 2019, kur u radhit në vendin 93. Sipas raporteve ndërkombëtare, sfidë për Kosovën në luftimin kundër korrupsionit, që është një nga kriteret për procesit integruese të saj, mbeten transparenca e pamjaftueshme, institucionet e dobta dhe sundimi i dobti ligjit, si dhe hapësira e pamjaftueshme për angazhimin e qytetarëve. Për zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.